Violetë Kukaj, skam fjalë, me plumba flas, u ambush barkun me barut e u them plas. Këngëtarja Violetë Kukaj ka qenë më në fokus të publikut se asnjëherë tjetër në dy javët e fundit. Shkas për këtë, u bën deklaratat e ish-kunotave të saj në një emision televiziv në Shqipëri, sa i përket pretendimeve se këngëtarja u ka marrë pasurinë e familjes. Mbi këtë pjesë, Violeta zgjodhi të mos reagoj e madje, një pushim e mori edhe nga rrjetet sociale. Këngëtarja shumë shpejt sill projektin e ri me motive patriotike. Unë s'kam fjalë, me plumba flas, ja umbush barkun me barut e i tham plas, janë vargjet nga projekti i ri i saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.